Jashtë, ti ç'a bën jashtë, nuk e di. Po unë e di në këtë moment që ti je shumë falso në lojë. Po Sepse për mu nuk je reale, unë nuk të njoh si kjo Selina. Ça është kjo? A është lojë? Lojë është. Edhe sipas meje, ti je 60% falso në këtë lojë. Po. Dhe Miri 40, se Miri edhe... Po. Okej. Unë e kam shumë të bind të qartë që nga ana jote nuk jo, s'po po them që. Po pse më thu mos njerëzve, kjo mua s'më afron. Nuk në, do me thënë që të rri më shumë bashkë, më shumë të djeg për Mirin, a kupton? O Greta, e kam lojën. E kuptoj. Loja, më nuk më djeg për Mirin, kur Mirin i thonë që ti je i paftyrë. Okej, më mirë mos reago fare. Po kush po reagon me ti po bën mua pjesë të asaj gjë. Unë u mërzita për vendosjen e lavanderisë. Sepse doja të bëja një strategji po, pra, time. Greta, po mu më vure me Mateon. E kuptoj, po asnjë gjë s'ka. Kur të marrosh ti punë, kur të marrosh ti punë, të vi Mateo të punoj. Se s'do rini nuk ka gjë tjetër në lavanderi tani. Që kam unë gabim prap, okej. Nuk je gabim, thjesht janë mendimet e mia. Se kuptoj po pra, se pse gjithë duan të më japin mend. Të këndoj Gertin vesh, kur mua sa u zgjodhe ti tha, e zgjodhën lider se duan ta çojnë në shtëpi dhe këtë të bëj sikur ty ta fërkoj, thashë unë çfarë the? Thashë unë ti do të thënë po thua që do me çu Gretën në shtëpi. Jo, jo, Greta është lidere e fortë. Edhe shumë mos i ndro fjalë se nuk po pra, po edhe po ti me Mirin nuk më zgjodhët mua, zgjodhët Brikenën.